Të nderuar shikues mirë mbrëma dhe mirë se takohemi në argument. Aktivitetet e partive politike për zgjedhjet e 12 prillit janë vazhdimisht të shoqëruara me akuza dhe kundër akuza ndaj njëra tjetrës. Atmosfera politike çdo ditë më shumë po nxehet. Opozita e vlerëson si dështim politik bërjen e deritanishme, ndërsa pushteti pretendon të kundërtën. Ku realisht do duhet të mbështeten programet e subjekteve në fushat, cila nga palët do të ketë më vështirë të bidh opinionin për të marrë timonin e qeverisjes, cili subjekt do të fitoj votuesin e pa përcaktuar. Sa mund të jetësohen koalicionimet eventuale parazgjedhore mes një partije maqedonase dhe një partije shqiptare. Të gjitha këto do t'i flasim sonte në argument me panelistët e mi, me zotin Ilir Luma, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur zoti Luma. Mirëmbrëma. Naser Selmani, mirëmbrëma Naser, mirë se erdhët në argument. Dhe me Sefer Selimin, mirëmbrëma Sefer, mirë se erdhët në argument. Naser, cili është vlerësimi juaj për këtë parafushat të një metrazhi të gjatë, të themi? Para një jave kishim protestat apo marshin protestues të LSDM-s për drejtësi. Sonte VMRO DPMN-ja marshoi për drejtësi. Pra nga lindi ideja tani papritmas që të gjitha subjektet kërkojnë drejtësi jo selektive, marshojnë për drejtësi. Pse gjithë kjo tani? Mendoj se anketat që bëjnë të dy bloqet e kanë të qartë dhe qytetarët gjëja e vetme që kërkojnë është drejtësi dhe këtë ne nuk e kemi pasur nga pavarësimi i Maqedonisë. Dhe mendoj se ato do përpiqen që të imponohen me këtë strategji që të mobilizojnë votus. Ishte pak e pazakon që pushteti doli në rrugë dhe kërkon të drejtësi, po shikoni, mendoj se edhe ajo ka logik. Ajo ishte një farë nxemje para zgjedhjeve. Dhe në një mënyrë, partia në pushtet përpiqet që se sa strukturat partijake janë aktive, sa mund ato për një kohë të shkurt. Ishte një farë testi që lideri social-demokratëve ua bën strukturat veta. Tema nuk është edhe aq e rëndësishme, sepse një parti në pushtet nuk mund pretendoj protestoj për kë, për kundër kujt. Po, mendoj se kishte logik dhe me vetë faktin në një mënyrë ja mori, ja zuri rrugën apo ja mori platformën e rrugës opozitës. Dhe kjo ishte një zgjuarsi. Ne kështu në shikim të parë duket ajo e çuditshme, por faktikisht e la opozitën pa agjend, se në fakt opozita duhet të dali në rrugë, ja zuri rrugën dhe e shtyni këtë protest të opozitës, me siguri ato kanë pasur informacion se opozita do të dalë në rrugë, dhe në një mënyrë e shtyu këtë aksion të opozitës për një javë apo 10 ditë. Fiton, lidhja social-demokrate fiton, krijon atmosferë, përpiqet mobilizoj strukturat e veta. Dhe në një mënyrë, duke pasur parasysh se është partinë pushtet, ajo protest nuk doli edhe aq keq. Kishte njerëz, ishte mirë, njerëzit erdhën, folën, u shpërndan, qetësisht do thotë, nuk ishte edhe ashtu keq, sa që dikush mund të pretendoj se thotë ja, partia në pushtet proteston. Unë mendoj se ishte, arsyeja kryesore ishte që t'ja merë agendën opozitës dhe dyta testoj gatishmërinë e strukturave të partisë për të reaguar. Sefer, çfarë mendoni ju? Pajton me Naserin që këto janë paraloja për fushatën elektorale cilë do të pasoj. Mirë po ne nuk duhet harojmë që fushata zgjedhore, edhe pse jo oficialisht, ka filluar që në natën kur liderët vendosën që zgjedhjet do të mbahen më 12 prill, dhe është natyrshme që ose ishte e pritshme të paktën që partitë politike do të fillojnë të acarojnë fjalorin e tyre, të fillojnë të jenë më agresiv në paraqitjet e tyre publike, ndonëse e gjithë kjo periudhë e kaluar ka qenë mbushur me tensionet e vazhdueshme të një pas njëshme dhe shumica e vendimeve kanë qenë të sjellura në një moment dramatik me kulminacion në momentin e fundit para sjelljes së vendimit dhe ka qenë një qeverisje traumatike do të thoja për qytetarët dhe votuesit në përgjithësi. Megjithatë,
edhe këto zgjedhje pritet të ndjekin fatin e qeverisjes ose të këtyre tre viteve gjysë të cilët i kaluan me këtë përbërje qeverisjes edhe opozitare. Është dëshpëruese që të shohësh pozitën në rrugë, në këtë fragment do doja nuk jam dakord me Naserin, për shkak se dëshmon paftësinë e saj për të sjell ose për dëshmon paftësinë e saj për të përmbushur një nga premtimet kryesore me të cilën erdhi në pushtet. Dhe kjo lë hapësirë për shumë diskutime. Natyrisht që partia opozitare VMRO DPMN më pak se gjitha partitë tjera ka kredibilitetin për të folur për shtetin e së drejtës, mirë po dështimi i lidhje social-demokrate është edhe një dëshmi se Maqedonia ende vazhdon të jetë shteti kapur, të pakte në disa fragmente të funksionimit të sistemit politik shtetëror, dhe ne jemi dëshmitarë se drejtësia në Maqedoni ende sillet përmes tekeve të politikanëve dhe jo sipas diktatit të gjykatësve dhe sistemit të drejtësisë, i cili duhet të funksionojë i pavarur edhe nga politika, por edhe nga të gjitha degët tjera të pushtetit. Në këtë vazht, natyrisht që qytetarët pas 30 viteve të pavarësimit të këtij shteti kërkojnë themelet e këtij shteti. Edhe themelet e një shteti ndërtohen mbi shtetin e së drejtës. Për sa kohë që nuk kemi funksionim të shtetit të së drejtës, është e natyrshme që gjitha elementet tjera në shtet do të kenë keq funksionim, ose do të jenë të korruptuara, ose do të jenë jo efikase, jo efektive, dhe gjitha me rendë. Ndërsa, për sa kohë do të ndërtohet shteti së drejtës, do të kemi mundësi që të presim rezultate konkrete të cilat do të jenë në favor të qytetarëve. Dhe pas të kalimit të gjitha këtyre peripecive, mbi të gjitha kësaj qeverie nuk duhet t'i humbet edhe vlera për të kalimin e një prej problemeve më të mëdhaja, çështjes së emrit, tani është hapur rruga për problemet tjera në cilët përballen realisht dhe në ditën e përditshme qytetarët e Maqedonisë. Prandaj shteti së drejtës do të jetë guri apo do të jetë kali i betejës me cilën do të luftojnë gjitha partitë politike, natyrisht përmes prizmit të tyre politik. Për sa kohë që VMRO-ja do të pretendojë që ato aval ka një paradoks këtu, sepse kush i ndalon që të funksionon shteti i së drejtës? Interesat e ngushta partijake dhe personale. Kemi një parti politike opozitare e cila deri në tani ka qenë opozit, e cila ka gati se komplet strukturën e vete në procese gjyqësore të akuzuara për krim dhe korrupsion. Në anën tjetër keni një parti e cila erdhi në pushtet me premtimin për të sjell shtetin e së drejtës dhe drejtësinë dhe është e paaftë për të sjell drejtësinë të cilën e premtoi. Dhe natyrisht që kjo do të jetë përballja më e madhe. Dhe gjithmonë sipas prizmit të ndryshëm partijak, sepse VMRO-ja do të pretendojë që do të sjell shtetin e së drejtës duke amnistuar njerëzit të cilët ajo i quan patriot. Në ndërkohë që LSDM-ja do të pretendojë që të sjell shtetin e së drejtës duke dënuar ish funksionarët e sistemit të kaluar. Në ndërkohë që shteti i së drejtës duhet të ndërtohet jashtë prizmave partijak dhe të lihet në durët e ekspertëve dhe njerëzve të cilët janë të drejtësisë. Ishin tre vite të plota me gjithë prokurorinë speciale në krye që u hapën edhe lënd për të luftuar dhe për të dënuar krimin dhe korrupsionin, megjithatë Po nuk ngritën, nuk ngritën, nuk ngritën mbi nuk unë mendoj që nuk e gjithë kjo ngrit mbi luftën për pushtet dhe jo mbi luftën për të sjellë drejtësi. Dhe ishte natyrshme që paraprakisht duhet të rënoni një regjim, ashtu siç ishim paraprakisht, për të hapur rrugë pasaj për të ndërtuar procese të tjera. Dhe në këtë pjesë nuk dua ta amnestoj qeverinë për mos arritjen e rezultateve të cilët ne do të donim t'i kemi sot. Megjithatë, ne ishim dëshmitar të asaj se si është ndërtuar sistemi i drejtësisë në 10 vitet e kaluar. Gjithçka ka kaluar përmes zyrës së partisë së BDI-s dhe VMRO-s. Çdo gjykatës që sot shërben në gjykatat e Maqedonisë ka kaluar përmes filtrit dhe sitës partijake të partive që kanë qenë në pushtet. Dhe gjyqtarët janë me mandat të përhershëm, përveç se nëse nuk i shkarkoni ato. Dhe në këtë formë ju keni një drejtësi të kapur. Zoti Luma? Desha vetëm të vazhdoj pjesërisht. Pa. Ka drejt
parafolsi, protesta e LSDM-s para institucioneve drejtësisë, fill pas shpartalimit parlamentit. Me çka mund justifikohet? Pas miratimit të ligjit për prokurorinë themelore publike. Pas miratimit, pikrisht, po, pikrisht. Me çka mund justifikohet kjo protest? Këtu përpjekjet e kreut të LSDM-s kanë qenë në disa drejtime. E para është ajo se LSDM-ja trashëgoi një sistem juridik kryekëput të deplasuar, korruptuar të kështu me radhë. Jo rastësisht pasi ndodhi marrëveshja ku edhe duhet të themelohet prokuroria speciale, ishe vetëm e vetëm që të eliminohet funksioni i prokurorisë publike aktuale deri në atë kohë dhe tipet shans institucioneve të jurisprudencës përmes prokurorisë speciale të trajtojnë pikrisht rastet për cilat kishe dëshmi bolshme, bëllë edhe tepërt. Dhe pikrisht në këtë mandat tre vjeçar apo sa zgjati udhëqe LSDM-s, LSDM-ja tashi mund të thuhet nuk arriti, nuk mundi, jo se nuk deshi. Më thënë, sariti jo për shkak të paftësis, po për shkak të institucioneve të gjyqësis ku kishe gjykatës që ishin prej të instaluar në ato institucione prej sistemit para prak. Dhe me këtë protest, ai në fakt kjo parti bëri përpjekje për të thënë unë desha të bëj diçka, por s'mujta të bëj për shkak të pa qëndrueshmërisë apo jo profesionalizmit të institucioneve juridike, prandaj protestoj dhe po që se dhe vi në pushtet, a pikrisht kërkon përkrahjen e qytetarve, të cilët janë pro drejtësisë, domethënë drejtësisë reale, atëherë do të nxjerrë gjitha këto lëndë që mbeten asande askënde, se në fakt shumë 0% të lëndëve të paralajmëruara karshi individëve që uzun në fakt të mbaruar nuk është, si të them, nuk janë dënuar konform peshës krimit. Kështu që vetëm në këtë formë mund justifikohet. Është e vërtet se nuk mundet një institucion, një parti në pushtet tjetë kundra institucionit gjatë cilit ai ka udhëq. Por, ka udhëq sepse regullat juridike për sëri ligjore në fakt janë se një gjykatës mund të veshë dhe mund të hekish, ka procedura që ky ato procedura me atë numër të votave që kishe në parlament, nuk kishe mundësi në start të i korrigjoje këto defekte dhe ky proces i filluar përmes prokurorisë speciale dhe mbaruar tragjikisht, unë kishe për të thanë, për atë institucion, çka do të dalë në fund, do shohim, ende proceset janë në vazhdën e sipër, kështu që në këtë drejtim LSDM-ja jep porosi, mesazh karshi qytetarëve se unë megjithatë me ardhjen time në pushtet, po që se më jepni votën, gjën e parë që do ta bëj është drejtësia. Megjithatë, vetëm për të plotësuar parafolsin, nuk duhet harrojmë se për hir të disa qëllimeve më të mëdha, ndoshta siç politikanët duan t'i quajnë bipartijake, mbi personale, u deshën të bëhen edhe kompromise të dhimbshme në kurisë të shtetit të së drejtës, dhe këtu e kam fjalën për amnestimin e një pjese të pjesëmarrësve në trazirat e 27 prillit, ku përfshihen edhe një numër i deputetëve, të cilët ishin deputetët kyç që dhanë mbështetjen për ndryshimin e kushtetutës dhe që hapën rrugë për
marrëveshjen e Prespës dhe integrimin në Bashkimin Evropian. Prandaj kjo mund shihet edhe si një formë ndoshta e larjes së mëkateve apo një kërkesë apo si një ndjesë ndaj qytetarëve për atë që nuk ka arritur ta bëjë në 3 vitet e kaluara, duke u dashur të bëjë kompromise në kurisë të drejtësisë dhe me kërkimin e mandatit të ri fokusi kryesor do të jetë në shtetin e së drejtës. Megjithatë, ne si qytetar, edhe si pjesëmarrës në jetën dhe krijimin e opinionit publik, nuk duhet t'ja lejmë komoditetin as LSDM-s, po as edhe një partie tjetër politike, që idenë për drejtësi të ndërtojmë mbi prizmin e vetë partijak, sepse edhe gjatë kësaj periude patëm disa skandale, të cilët nuk patën një epilog le të themi të pritshëm nga qytetarët për rastet e skandaleve që ndodhen gjatë kësaj qeverisje. Kjo vë dyshim zbeth besimin ndaj LSDM-s. Dhe thellon mos besimin e qytetarëve edhe ndaj partive politike, por edhe ndaj sistemit të drejtësisë. Ka një gjë vetëm këtu, shumë në rregull është kjo, por që se del se kjo është e sakt. Kompromisin që ka bërë ai përmes institucioneve drejtësisë, megjithatë ai ka bërë, atëherë ai në atë protest është edhe kundra vetvetes. Veprimit pjesërisht edhe kundra veprimit vet. Kështu që janë këto gjëra që janë pak si të them të pakuptueshme, por sidoqoftë jetë tash i qytetarët janë paradoksale. Janë paradoksale, por masa tani, po po qytetarët kanë qejf të kallaballët shohin edhe mendojnë se po që se në një vend grumbullon shumë njerëz edhe ata kanë të drejtë me atë qëndrimin e vet që e bëjnë. Ne kemi pas në veprimin në jetën politike edhe shqiptarëve me njëherë para shpartallimit faktikisht dëmtimit madh të veprimit politik të PPD-s prej një institucioni tjetër i cili bënte kështu veprime, qytetarët mashtroheshin dhe në fund doli se ajo ishte asgjë. Mendoj se është e rëndësishme të kjo ngjecje në reformat e reformave në drejtësi duhet shihet në kontekst çështjes së emrit. Unë mendoj se në këtë lojë ka qenë pjesë edhe faktori ndërkombëtar. Jo nuk mund të ju duhet përcaktoni prioritetet. Cili është prioriteti numër 1? Dhe ju, kur i veni kështu prioritet, atëherë ju sigurisht që bëni kompromise të cilat pasaj mund të edhe t'ju kushtojnë. Ja të themi që Zaevi do t'i dënon të këto 8 deputeta, pasaj ishin edhe ata tjerë që morën që hinën me dhunë në kuvend. Do miratojshte marveshe e Prespës? Jo. Pse do nuk bëhesh një amnestie për gjithshme atëre mësër? Sigurisht që ato, shiko, pse politika i dozon, i dozon masat që kjo të mos duket shumë, ata mendojnë se duke dozuar masën e kompromiseve, njerëzit më pak do të, ato kompromise do të jenë më pak të dhimshme. Unë mendojnë se po nuk amnestoheshin këto njerëz, marveshe e Prespës nuk do zbatoj ndryshimet kushtetuse, nuk do bëheshin dhe Maqedonia nuk do të merte ftesën për antarësimin në NATO. Do thotë ky është çmimi që duhet ta paguajmë. Ajo që nuk Tesa i falet NATO po, por në Bashkimin Evropian një ndër kriteret është edhe sundimi i së drejtës. Po, shiko, ai ky kompromis është bën një herë që hyn NATO, pastaj do shohim nëse do hapen negociatat për Maqedonia nuk mund të demokratizohet, nuk mund të bëj reforma pa një tutor të fuqishëm ndërkombëtar. Sepse këtu nuk është që nuk din njerëzit se si bën reformat. Këtu është mungesa e vullnetit politik. Dhe po Maqedonia, nëse nuk i nisim ne negociatat për antarësim me Bashkimin Evropian, këtu nuk do bëhen reformat. Këto do t'i bëjnë reformat vetëm nëse detyrohen që t'i bëjnë reformat. Dhe mendoj se po mbyllet çështja kapitulli i çështjes së emrit, hyn në NATO, me NATO do fillojë një reformë tjetër që ne pak e i kushtojmë rëndësi, çështja e reformës në sistemin e zbulimit dhe kundër zbulimit. Atje ka shumë njerëz që nuk duhet të jenë atje dhe besoj NATO do ndihmojnë që këto njerëz të largohen prej atyre shërbimeve, sepse ne do fitojmë akses në disa informacione që pastaj mund ta kompromitojë gjithë NATO. Dhe kjo do të na ndihmojë neve që ky element i korruptuar apo element si mishi i egër atje që është që të largohet. Ajo që nuk i falet LSDM-s është se ata kanë pasur mundësi që përmes Këshillit Gjyqësor të ngritin disa procedura për gjykas për cilët ka pasur mundësi që të shkarkohen. Dhe unë këtë nuk e kuptoj, se për shembull atje me ndryshimet e fundit që u bën në ligjin për gjykata, për shembull një ndër arsyet që një gjykatë të mund të shkarkohet është nëse nuk zbaton praktikën e gjykatës evropiane.
ka shumë gjykatë që këtë nuk e bëjnë. Pse atëherë nuk shkarkohet? Po, si duket, ai inercioni pasja e raporteve të mira me gjyqësinë, sepse, shikoni, politika I bën shërbime gjyqësisë, gjyqësia politikës, dhe kjo është ajo që themi shteti I kapur. Unë jam I bindur që nëse Maqedonia nuk fillon negociatat për antarësim me Bashkimin Evropian, reforma në gjyqësi dhe sektor tjerë krucial për Maqedoninë nuk do të bëhen. Jo se nuk din, nuk duan t'i bëjnë. Këto do t'i bëjnë atëherë kur do të jenë të detyruar, kur do të ketë një trysni të fuqishme ndërkombëtare dhe në një mënyrë do ketë një farë shpërblimi apo një farë mënyre që Bashkimi Evropian ta shpërblejë Maqedoninë duke ofruar më shumë fonde për zhvillimin ekonomik e kështu me radhë. Do thotë, prandaj them se duhet të mbyllet kjo çështje që të hapim tema tjera. Nuk mund ju t'i ngatroni prioritetet. Ju mund ta, unë besoj që ato kanë mundur edhe t'i dënojnë, se ka pasur mjaft dëshmi. Po kjo është një mënyrë që të siguron ato 80 deputet. Po dënoheshin ato 8 deputet, nuk do votonin. VMR-ja nuk do ta votonte këtë. Se un kam informacion që edhe faktori ndërkombëtar ka biseduar drejt për drejt me VMR-n, jo ato 8 deputet, po VMR-ja komplet ta mbështet marrëveshjen e Prespës dhe nuk e kanë mbështetur. Prandaj ka pasur nevojë, ky është një kompromis I dhimbshëm, është I pazakonshëm, po për shtetet si jemi ne, nuk duhet këto punë, nuk duhet na çuditin. I kanë bërë edhe në të kaluarën, sepse tani dhe nuk është korrekt, nuk është fair të thuash që vetëm LSDM, sepse ka pas parti që me vite kanë qenë pjesë e pushtetit. Për shembull, ja të përmend një rast, kjo çështja e lustrimit, jo lustrimit, po vettingut. Ka parti që kanë marrë pjesë në zgjedhjen e këtyre gjykatësve dhe tash del dikush thotë, "Çiko, duhet ato duhet të shkojnë në vetting." Po ju I keni zgjedhur. Në një mënyrë pranon vetë se kanë bërë gabim apo në një mënyrë kanë ndihmuar që të rekrutojnë gjykatës që janë të korruptuar, që janë partijak, që janë paft. Dhe do thot po, këto punë ne nuk do të mund t'i zgjidhim nëse këto problemet e vjetra I lam me një anë dhe fillojmë ti përcaktojmë prioritetet. Cili është prioriteti I parë, cili është I dytë, cili është I tretë? Unë mendoj se pas zgjedhjeve Maqedonia besoj se do merr datë për nisjen e negociatave dhe besoj se Para zgjedhjeve në mars. Shiko, në mars unë nuk besoj se mund të japin datën. Ajo do të efektuohet ndoshta në Zagreb kur do të mlidhen. Raporti do të Po, raporti do të jetë pozitiv do të jetë. Po faktikisht ajo do të dhe do të jetë një signal për partinë pushtet, shiko. Nëse ka aty një premtim nga Bashkimi Evropian dhe Franca e tërheq rezervat që I ka ndaj nisjes së negociatave me Maqedoninë dhe Shqipërinë, kjo do të jetë një erë në që do të shkojë për shtati partisë pushtet. Dhe mendoj se dhe nuk është kjo edhe për kjo nuk është edhe sekret. Se faktori ndërkombëtar do përpiqet në mënyra të ndryshme të ndihmojë Lidhje Socialdemokrate, sepse ka rezerva se kjo parti që është në opozitë, VMR-ja ende nuk është reformuar dhe nuk ka ndërmend të reformohet. Dhe besojnë se ajo duhet edhe 4 vite të rinë në opozitë që të pastrohet lumi aty. Nëse më lejoni vetëm 2-3. Se kishte edhe Seferi diçka të thonë? Jo, vetëm doja të plotësoj që edhe gjithë ky proces I reformave që u kaluan, janë kaluar vetëm në aspektin legislativ. Implementimi I tyre ende lë shumë për të dëshiruar. Megjithatë, I gjithë procesi duhet edhe një herë të hyjë në reformim të sistemit të gjyqësorit. Megjithatë, duhet të kemi mjaft kujdes se si do të bëhet kjo. Sepse nuk do të jetë e shëndosh as për demokracinë, as për sistemin e drejtësisë, në qoftë se gjykatësit do të shkarkohen sipas tekeve të një partije politike dhe të mbrohen gjykatës që do t'i shërbejnë. Kish ka qenë faktori tekeve, presioni faktori ndërkombëtar që nuk I është lejuar Zaevit që të hyjë të bëj pastrime kështu. Megjithatë ka pas forma të cilët është mundur të bëhet dhe pajtohem që më pak që mund flase për vetting në sistemin e drejtësisë është BDI-ja e cila ka qenë 10 vite një nga faktorët kyç të paktën për gjykatësit shqiptar që ka vendosur se kush do të jenë pjesë e sistemit drejtësisë. Megjithatë, unë ende vazhdoj të mbaj mendimin se gjyqësorit I duhet një vetting, por I duhet një vetting I cili do të jetë I pavarur nga partitë politike dhe do të jetë me monitorim të fuqishëm apo me mbikëqyrje të fuqishme të faktorit ndërkombëtar, I cili do të pastrojë gjyqësorin në rënjë. Sepse mos harojmë, ne ndoshta duam t'ia bëjmë
qefin vetes dhe shtetit ton. Megjithatë, gjyqësori jon është i korruptuar në thelb. Ne kemi gjykatës që shesin drejtësi. Ne kemi sekser që enden në për koridoret e gjykatës për ndërmjetësu vendimin e gjykatësit. Ne kemi njerëz cilët kapen me presh në duar, në ndërkohë që njerëz cilët nuk kanë pushtet as social, as politik, dënohen pa pikën e rezervës. Dhe kjo drejtësi, qoftë edhe selektive nga prizmi etnik, qoftë selektive nga prizmi statusit social, është ajo që nuk len progres, qoftë në ekonomi, qoftë në zhvillim social, qoftë në kohezionin e mbrenqëm, dër etnik dhe gjitha me radhë. Prandaj, duhet jemi të kujdesshëm kur do të bëhet zëvendësimi i këtyre gjykatësve të korruptuar, apo si që ishte ajo thënja e famshme e Pribes, një regjim mos e zëvendësojmë me një regjim tjetër. Më falë vetëm një fjali. Gjatë kësaj kohë ka pasur disa emrime që në opinion nuk u bë buj për ato emrime në gjykatë. Po, për shembull, u zgjodh një gjykatëse në gjykatën supreme. Super kualitative. Mirjana Lazarova, më duket. Është gjykatësa që e ka përfaqësuar Maqedoninë në gjykatën evropiane. Është, mendoj, nëse ekziston një gjykatës profesionist dhe i pavarur, Trajkovska, Lazarova Trajkovska. Pastaj kishte një emrim në gjykatën e lartë administrative. Është zgjedhur bile një turke. Po nuk është problemi që është turke, po është një profesioniste që e njoh personalisht dhe e di se me çfarë problemesh është përballur kur ka qenë gjykata administrative, me çfarë trysnish është përballur që të mos bëj t'u bëj t'u lshoj pe politikës. Do thotë ka nisur diçka, por kjo është e pamjaftueshme, besoj mbas zgjedhjeve cili do që do formoj qeverin, mendoj se do të jetë detyruar nëse seriozisht janë interesuar që ti nisë dhe ti mbarojnë negociatat për antarësim me Bashkimin Evropian. Unë mendoj se do të ketë një monitorim të fuqishëm të Bashkimit Evropian. Modeli se si do bëhet reforma në gjyqësi, unë mendoj se nuk do ta kenë në dorë partitë të vendit, do të bëhet ajo me mbështetjen e faktorit. Zoti Luma, për ta përmbyllur këtë rreth për gjyqësorin edhe për drejtësinë. Me rolin, pikërisht këtë, lidhje me rolin e faktorit ndërkombëtar në drejtim të ecjes politike, juridike, kështu me radhë ekonomike të shtetit. Maqedonisë veriore. Dhe më thënë, të shkëputi dy thënje të parafrazojnë në realitet të Palmerit, të këtëse, që thotë kështu një intervjist dhënë cilit medium, thotë kështu, qytetarët e Maqedonisë në këto zgjedhje duhet të japin kahje opcionit pro-Europian dhe pro-NATO dhe të kenë kujdesë më thënë, për çka do të përcaktohen, kjo është të të shumë me rëndësi, donë se thotë unë nuk ndërhyj në, do më thënë, ne nuk kemi anë se cila parti do fitoje, por me gjitha të vetë thanje e këti, qonë mesaj shumë fort, fort për çka duhet përcaktohen qytetarët e Maqedonisë. Në anën tjetër, vetëm këtë. Kishte edhe një deklaratë edhe më drejt për drejtë ambasadores amerikane. Po, që tha mandati 3-vjeçar i kuvendit është shumë i mirë, janë miratuar një varg ligjesh. Po, përshëndetim miratimin e ligjit për prokurorët. Kjo, ato janë ato mesazhe mes rreshtës që po. Që do thonë se kjo përbërje parlamentare e ka mbaruar me sukses punën e vet. Për aq sa kanë qenë edhe kapacitetet, dhjetë. Tani, të kalujem pak në këtë parafushat dhe fushat të rinë 12 prill, ku duhet të bazohet programi i partive politike e SFR për të t'i fillaj? Sa do të ndikoje kaluara, për shembull, për partit e pushtetit, sa do të mund të thithin vota në emër të marveshjes, në emër të ligjit të gjuve, në emër të PSP-s? Realiteti faktik i Maqedonisë së Veriut është se do si do elektorati ndahet edhe në baza etnike. Përveç tjera është ndahet edhe në baza etnike, prandaj do të ndryshoj shumë programi mes dy kampeve, le të themi, edhe pse ka një narrativ gjithë përfshirës dhe një tendencë që LSDM-ja ta tejkaloj vijën
etnike dhe të paraqitet si parti multietnike, biles edhe të inkuadroj parti shqiptare, tradicionalisht shqiptare, ose që e kam në cak votuesin shqiptar në zgjedhje në koalicion para zgjedhor, mendoj që do të ketë diferenca edhe në programet, por edhe në atë se si do të duhet të fokusohen edhe të ndërtohen programet para zgjedhore. Ajo që është shumë e rëndësishme për partit opozitare, që garojnë për votën kryesisht shqiptare, është se ato duhet të, nuk duhet të bazojnë programin në programe që kanë qenë 20 vitet apo 30 vitet e kaluar. Çka duhet domethënë? Partitë politike shqiptare kanë nevojë për riformatim të artikulimit të programit të tyre politik. Duhet t'i largohen me çdo kusht retorikës së PDSH-s, BDSH-s dhe gjitha partive tjera të cilet kanë vepruar politikisht në opozit në këto 20-30 vitet e kaluar. Kaloi koha kur shqiptarët, kaloi koha kur qytetarët kapen në element emocional, etnik, individual, që përfaqësojnë një kolektiv më gjerë. Më thënë, ajo pjesë duhet një herë për gjithmonë të mbyllet dhe tani të fokusohen në programet cilët targetojnë cilësinë e jetës së qytetarëve. Dhe kur flasë për cilësinë e jetës së qytetarëve, përveç drejtave kolektive, ne kemi edhe drejtat individuale. Pikrisht, shteti së drejtës është një nga elementet kryesore ku duhet të fokusohet programi para zgjedhori partive opozitare. Zhvillimi ekonomik jo vetëm si retorik politike, demagogji e cila shitet me hapjen e vendeve të reja të punës. Ku, si, kush, kur, sa, pse, konkretisht me masa konkrete, me qasje nga profesionist, më thënë, ekziston një korpus i profesionistëve cili mund shfrytëzohet jashtë partive politike, cilët për të thënë të drejtën janë të vetë izoluara në guackën e tyre partijake dhe japin një hon vetëm zërit të vetë brenda për brenda një grupi të caktuar, duhet dalin jashtë asaj dhe të shfrytëzojnë potencialet për të krijuar programet të cilët do të i kalojnë bisedën e çajtoreve. Do të i kalojnë nga ajo zënka, a e pa e çfarë i tha, a e pa e si u zu, a e pa e si kritikoj. Do të thënë, programi duhet të bazohet mbi një sinjale, një fushatë e tillë, siç e thoni ju, duke u bazuar në këtë parafushatë. Fatkeqësisht më duhet të konkludoj që jo. Fatkeqësisht më duket se partitë opozitare ende janë në grackën e asaj demagogjie opozitare, cilën e kanë zhvilluar partit para prak. Ende nuk e te kalojnë atë mentalitet të politikë bërjes dhe të akuzës dhe të ndërtimit të alternativës së tyre për mes sharjes së tjetrit. Më thënë, oferta është shumë e vakët, të paktën dëri nga kjo që kemi parë dëri tani, dhe edhe koalicionet ndërtohen kunder në këtë moment. Jo për të dhënë një opcion, por kunder një opcioni, që është, mendoj, shumë e dëmshme për cilësinë e ofertës politike nga partit politike shqiptare. Ndërkohë që BDI-a duhet shpik diçka tjerë zakonshme, unë nuk e di se si do të shpikin, për dalë për para elektoratit të vetë dhe të kërkoj votën edhe njëherë për të marë mandatin që tjetë në qeveri. Si do të bëjnë atë, këtë seriozisht nuk mundem të imaginoj të paktën jo në këtë moment, ato me siguri janë duke e ndërtuar platformën e tyre, por për mua është shumë e rëndësishme cila do të jetë oferta e partive politike opozitare tek partitë opozitare. Ndërkohë që te bloku Maqedonas, unë mendoj se vijat janë vendosur, konturat janë vendosur, LSDM-ja do të ka një qasje gjithëpërfshirëse për gjithë qytetarët, do të jetë EU, NATO, perspektivat euroatlantike në top prioritetet e tyre dhe do të mundohen që të thithin sa më shumë votues përmes politikave sociale që deri dikun janë të dëmshme për qëndrueshmërinë e zhvillimit ekonomik të shtetit, mirë po janë populiste dhe sjellin vota tek qytetarët, ndërkohë që VMR-ja do të mbahet peng edhe pak në etnonacionalizmin
në rimodifikimin e marrëveshjes Prespës, në sanimin e efekteve të dëmshme dhe retorik kryesisht boshe, në ndërkohë që mundohet atë ta kombinoj me një program të masash konkrete për zhvillim ekonomik, që pak a shumë gjason si rilindja apo prerotba e 2006-s. Para se të komentoj për paraqitjen e partive në këto zgjedhje, mendoj se është e rëndësishme të përmendim dy momente që janë pozitive. E para është ai balancimi i votuesve që u bë zona 6 dhe zona 5. Sepse kjo në një mënyrë e faktorizon edhe më tepër Partisë Shqiptare dhe më fal. Kjo do të jep mundësi që të nxjerrin më tepër mandate, sepse votat që deri tani kanë qenë në 6 do kalojnë në njësinë zgjedhore 5 dhe atje mund të nxjerrin një ose dy deputet shtesë. Dhe pastaj është varet prej partive shqiptare se sa do t'i motivojnë qytetarët të dalin në zgjedhje. Dhe momenti i dytë është u shmang fatmirësisht rreziku i fragmentarizimit të votës shqiptare. U formu një koalicion opozitar dhe tani beteja politike në kampin politik shqiptar është e vendosur. Është një blok opozitar, është BDI-ja. Nëse i shifni formalisht, po, nëse esencialisht i analizoni çështjet, mendoj se është nuk ka dilemë. Dhe ke një trup votuesi shqiptar që preferon të votojë për Lidhjen Socialdemokrate. Sa do jetë ai nuk e dim. Sa i përket opozitës, pajtohem me, dhe kjo ishte një tezë që unë e përfaqësova edhe dikun tjetër. Nuk mjafton vetëm bashkimi i opozitës. Bashkimi i opozitës është një plus. Është një mundësi që opozita të imponohet në zgjedhje dhe të fitojë zgjedhjet. Por këtu unë mendoj se puna nuk ka mbaruar me nënshkrimin e marrëveshjes për koalicionin. Ata duhet në mënyrë shumë inteligjente të përpilojnë një program që e tha edhe kolegu, një program i cili është real, një program që del jashtë atyre kornizave, gjua, flamuri, shkolla, nuk e di. Qytetarë shqiptar kanë probleme jetësore dhe ata duhet t'i targetojnë këto probleme dhe t'ofrojnë zgjidhje. Ajo që mua vazhdimisht më pengon. Do të shohim ne nëse kur do të dalin me platformën e tyre do ta vlerësojmë, po mendoj se ata duhet t'i kushtojnë politike deri tani. Ata duhet t'i kushtojnë shumë përveç se u bashkuan, ata duhet t'i kushtojnë shumë rëndësi programit dhe sigurisht njerëzve që do t'i ofrojnë për listat zgjedhore. Sepse mos të flenë atë vesh se ja jemi ne opozita dhe cili ndoj që do të kandidojmë, do mbledh vota. Kjo nuk vlenë. Do thotë bashkimi, platforma dhe njerëzit. Sepse në këtë mënyrë do të dërgojnë një mesaj se janë serios dhe vërtet mund t'jenë zëvendësues dinjitos të bashkimit demokratik për integrim. Sa i përket BDI-s, unë mendoj se BDI-ja ka më vështirë, sepse ka qenë një kohë më gjatë në pushtet. Po unë mendoj se nuk do të thotë që BDI-ja do dorëzohet. Ka disa lëvizje brenda saj. Nëse kjo parti arrin që në listat për deputet të vendos njerëz tri, njerëz me integritet, njerëz me kompetencë, mendoj se BDI-ja mund të jetë edhe shumë e vështirë për opozitën. Do të thotë, nëse BDI-ja reflekton dhe njerëzit që këto vite janë treguar aq, kanë ofruar aq sa kanë mundur, aq sa kanë ditur. I shmang dhe ofron njerëz, unë mendoj në BDI ka njerëz që janë shmangur dhe janë ruajtur mundësisht që të korruptohen, se dikush atje edhe nuk është korruptuar, kanë pasur mundësi njerëz në BDI që kanë pas mundësi të korruptohen, nuk janë korruptuar. Dhe nëse lideri i kësaj partie nuk i zgjedh këto njerëz dhe nuk ia ofron shqiptarëve, mendoj se humbja do jetë e sigurt. Nuk ka kurfar mundësie tjetër që BDI-ja të fitojë këto zgjedhje me këtë garnitur që e ke në qeveri, e ke në kuvend. Në BDI ka, e dini pse është e rëndësishme që ndodhë kjo freskimi i BDI, sepse neve nuk kemi nevoj që vazhdimisht i vrasim partit tona, e vram PPD-n, e vram PDSH-n, tashti do të vrasim edhe BDI-n, jo.
Ajo parti ka kapacitet dhe ajo parti duhet reformohet. Duhet edhe me njerëz, për edhe në aspektin e ofertës politike. Ky është momenti i fundit kur BDI-a do të mbroj veten dhe do të në një mënyrë do t'ju ofrojë shqiptarëve një mundësi shtesë sepse shikoni, nëse BDI-a nuk reformohet, atëherë njerëzit me inercion mund të votojnë një ofertë të keqe të opozitës. Dhe humbësit më të mëdhej do jemi ne. Prandaj them, reformimi i BDI-s do të nxit opozitën që të ofrojë edhe programat mirë, po edhe njerëz, edhe kandidat në lista zgjedhore që janë më cilësor, që janë garanci që do të ma përfaqësojnë se problemi jon këto 30 vite është problemi i përfaqësimit. Isha në Kosovë dhe një prej atyre politikanëve të Kosovës tha, është problemi i përfaqësimit. Ne shqiptarët nuk kemi të përfaqësuar. Ne kemi deputet, po ju keni dëgjuar ndonjëherë, këto deputet tonë çojnë zërin atje të bëjnë zhurmë, propozojnë ligje, përplasen me palën tjetër, jo. Heshtin dhe votojnë. Ky është ai problem. Nëse ne zgjedhim njerëz që do të na përfaqësojnë, shiko, mund të ndodhë që edhe të mos jenë shumë të suksesshëm, po me rëndësi është që zëri jonë të shkojnë në kuvend, të bëjnë pjesën e vetë punës. Edhe në fund, mos ta zgjas, është kjo çështja e programit. Shqiptarët mjaft me kompleksin e inferioritetit. Shqiptarët duhet merren edhe me bujqësin, duhet merren edhe me shëndetësin, duhet merren edhe me zhvillimin ekonomik, duhet me të gjitha çështjet dhe duhet merren me kompetencë, sepse ju nuk mund të flisni nëse nuk i dini. Dhe partitë shqiptare duhet i ofrojnë këto kuadro që ata të përpilojnë projekte. Se ja për shembull që më kujtohet, çështja e subvencionimit të bujqësisë. Shkon në interesin tonë si shqiptar, 120 milion euro shpenzohen prej buxhetit. Ka efekte, po pse ne edhe këtë çështje mos e trajtojmë në aspektin etnik, sepse këto subvencione nuk jepen se që të shtohet që të rritet prodhimi bujqësor apo cilësia. Jepen thjesht për të bler vota. Dhe ne këto partitë tona e mendojnë këto të thonë shikoni. Ne nuk jemi kundër kësaj forme të subvencionimit të bujqësisë. Po hajtë shohim që ky subvencionim të jetë efektiv, ose ta shtojmë prodhimin ose cilësinë ta arritim. Dhe mendoj që duhet hynë në këto debate sepse ideja e pranisë shqiptarëve në institucione nuk është atje të zënë një qoshe edhe të marrin një rok. Po ideja është që të marrin pjesë në përpilimin e politikave dhe zbatimin e politikave. Nëse ju nuk merrni pjesë në zbatimin e politikave, atje jeni në dekor. Ta ndëgjojmë pak edhe zotin Luma, e kishim fjalën sepse Naseri përfshiu edhe cilësinë e kandidatëve për deputet për listat pa. Për atë ku desha unë të ndërhyj në shoqëritë demokratike, me demokraci funksionale dhe me kulturë tashi duhet domosdoshmë të thuhet të lartë politike. Zgjedhjet fitohen me platformë gjithësisht programet politike. Jo me forcë, jo me grushta, jo me bashkime për ta rrëzuar apo për ta zhduk atë tjetrin e kështu me radhë, por në ato debate ulet pala që don kundërshton palën tjetër, thot zotri ti në shkët periudhë kohore nuk ke pas platformë ose platformë program politik ose ke pas po nuk e ke zbatu dhe na ke mashtru. Bie fjalë. Kjo është një prej komponentëve kyç që në fakt jo se ata nuk ata dalin dhe thonë platforma jonë politike, tash unë nuk e di cila parti lexova dikundi, më duket se opozita del shtet për të gjithë. Çka do të thonë ajo? Çka do të thonë shtet për të gjithë? Tash duhet ta që thotë shoqëri për të gjithë. E njëjta gjë. Nuk është e njëjta. Jo, shoqëri për të gjithë, shtet për të gjithë, shtetin e përbën shoqëri. Do të sundon ligji i barabartë për të gjithë në atë kuptim. Ligji del nga kushtetuta. Unë jam prej viteve 90 në politikë dhe kam përcjell përpjekjet e shqiptarëve për të bërë ndryshime politike për ta definuar definitivisht statusin e vet politik në këtë shtet. Dhe barem sipas mendimit tim nuk e ka arrit ende. Dhe tash të dalish shtet për gjithë ku pjesërisht u tha këtu kushtetuta nga kënd vështrimi individual dhe qytetar ndoshta hynë në kushtetutat më të mira në Evropë, ku e rregullon çështjet të drejtat individuale, qytetare, kështu me radhë. Po hajtë të kthehemi në panën tjetër. Kemi një ligj për përdorimin e gjuhës shqipe, nuk funksionon ende. Sa u bë? Një vjet. Bylle dolën edhe probleme të tjera.
që ndoshta mund të revidohet ai ligjin e të ardhmë dhe mund dalin të thiren pikërisht në institucionet ndërkombëtare. Ai nuk mund të revidohet. Jo, kret, ajo është çështje tjetër bllokimi. E kam fjalën ta bindish dekon se kjo popullat këtu ka atë të drejtë. Edhe pse nuk është maksimaliste, por aq sa është ka të drejtë. Edhe tashi me përgjigjen e Komisionit Venecias del se del jashta jashta aty në standardeve ndërkombëtare që rregullojnë ligjin për përdorimin e ligjit nga minoritetet. Domethën, ne këtu duhet ne megjithatë tash ato pajtohen pa partitë politike ajo nuk e di, por ne duhet të jemi të bindur se ne krye këput, apo kryesisht, jo krye këput, po kryesisht, në bazë të kushtetutës, ende i bëjmë përpjekje për të realizuar drejtat e pakica. Bëjmë përpjekje për të realizuar drejtat e pakica. Kështu që ka hapësirë për programe politike edhe të tërfare nga jo mirëqenja e kështu me radhë që nuk diskutohet fare, se duhet haje, duhet pije, duhet jetoje. Ata e regulon pikërisht çaj liq që ku janë regulu edhe drejtat e qytetarëve. Qofshin ato të themi qytetarëve kolektive apo individuale. Por ajo tjetra, për cilën janë themelu partit politike, prandaj edhe thiren se janë shqiptare. Se tashi dul edhe është e vërtet. LSDM-ja ka fillu, unë pikërisht në atë emisionin që e ndigjova, nuk është konstatimi se ma LSDM nuk është parti politike Maqedonas, që është po, mas e vërtet. E tha dhe vetë kryeministri Zak, do më thënë nuk është edhe këtu ke, e tash këtë element të realizimit të drejtës individuale, punësimit e kështu më radhë, po që se faktori shqiptar, së është në gjendje të realizohet, të gjithë shqiptare do gravitojnë nga anë në LSDM apo ndo një parti tjetër Maqedonase, e cila parti pikrisht këto drejtat qytetarve të mirëqenjes, të ngrënmes, të pimes, jetës së levërdishme, të mire, të rahatshme, do të realizoje me punësime kështu me radhë, pikrisht do të realizoje në atë parti, sepse ajo parti do të siguroje këtë. Por, elementi tjetër, që prej 90-s janë themelu parti politike, dhe kanë tashi jo pretendu, tashi mund të them kanë trumpetu, se do të bajnë atë dhe patkeqësisht edhe në këto platforma pak a shumë sa kam hudh, unë një sy, nuk janë gjitha që të përqëndruar në këtë drejtim. Këtu pajtohëm që u tha se BDI-ja pikrisht në këtë drejtim tash ka mundësi edhe atë element tashi në këtë fazë ta realizoje, sepse po që se është e vërtet ajo që lexova me çfarë pretendon në disa njësi zgjedhore me cilët kandidat po që se është e saktë, del ka atje veç diçka, ka një reformë ma sa i përket tashi përcaktimit të individëve. Jo, ende do të shohim me çfarë platforme do dalë, si do dalë, sa do të qëndrojnë, do të jenë të gatshëm ta realizojnë atë platforme kështu me radhë. Edhe unë jam dakord, ne opozit, po ashtu duhet kemi opozit fort. Opozit fort nuk mundet me një parti që kishe dy me një pjesë të hapësirës politike shqiptare ku kishe dy parti politike me pothuajse 10 deputet, u bën 4 me ka një dy deputet kështu me radhë. Ajo tregon se opozita ende nuk e ka kriju mundësi opozitarizëm real, por me program kualitativ. Jo me muskuj, jo me sharje, jo unë do të shifni, do të bëj këtë, do të bëj atë. Ajo, përndaj është shtet parlamentar. Në parlamentarizëm, fjalë me fjalë e rëzën dikant, jo me grushta. Nëse mund të ndërtu. Po, se fe. Është mëse evidente se ka ende hapësirë për artikulimin e drejtave kolektive edhe të shqiptarve, edhe të qytetarve tjerë që u takojnë pakicave tjera etnike brenda për brenda Maqedonisë. Mirë po, është shumë e rëndësi qasja ndaj ati problemi, se si do të qasemi neve ative kërkesave.
Ne kemi 30 vite që këtyre kërkesave u qasemi përmes një naracioni që shkakton vetëm konfliktualitet brenda për brenda shoqërisë, ku një fitore e shqiptarëve përcillet si një humbje e Maqedonasve. Dhe një dështim i një kërkese... Po, absolutisht, absolutisht. Ku një dështim i një përpjekje të shqiptarëve për të fituar një drejt qytetare shihet si fitore e Maqedonasve. Dhe ky narracion shitet nga partitë politike në mënyrë flagrante, do të thoja une, duke u manipuluar përmes narrativit politik tek qytetarët. Në ndërkohë që ato brenda për brenda koalicioneve të tyre funksionojnë pa asnjë pengesë. Dhe problemi është në qoftë se do t'i qasemi gjuhës shqipe si e drejtë kolektive që u takon shqiptarëve sepse janë një numër i caktuar që përbëjnë, menaxhojnë me gjysmën e shtetit, që kanë të drejtën legjitime dhe të ploqe institucioneve që ju drejtohen në gjuhën e tyre anëtare si shqiptar, si qytetar, për të arritur deri tek shërbimi në mënyrë më efektive dhe të marrin shërbim më cilësor, ose do të marrim gjuhën shqipe për inat të Maqedonas. Dhe pikërisht ne bim në këtë grackën e këti narracioni ku ne vendosemi në përbalje që për mua është e pa nevojshme të paktën në këtë kohë. Nëse ne do të fokusohemi të këtë drejtat individuale, për shembull, mbyllja e një pjesë të legislativit nga marrëveshja e Ohrit. BDI-ja pretendon se është përmbyllur pjesa legislative e marrëveshjes së Ohrit me miratimin e gjuhës shqipe në kuvend. Është plotësisht jo e vërtetë. Pse? Sepse elementi më kryesor që buron nga marrëveshja e Ohrit, që është decentralizimi i pushtetit lokal, ka ngelur në disa pjesë në fazën e dytë, në disa pjesë tjera çalon në tepër elemente. Do me thënë, ju shqitni patriotizëm, shqitni folklorizëm, krijoni situata të përplasjeve të mëdha midis dy komuniteteve, në ndërkohë që ato që ju takojnë, që nuk i bëni punë që mund t'i bëni. Pra ndaj qasja ime është që mos lejojmë që ne të bim në grackën e këti narrativi që na është shqitur këto 30 vite nga partitë politike shqiptare, por të kërkojmë drejt për drejt. Në që se do të analizoni, asnjëna nuk ka bërë një analist mirë fillt prej partive edhe opozitare shqiptare, se ku është procesi dhe në centralizimit. Pse? Kura jo është, do me thënë qasja, më e drejt për drejt deri tek shërbimet. Kjo qasje, sepse po ju e decentralizoni pushtetin, atër nuk mund të vivni ashtu si vivni tash, përmes këtyre shpalljeve tendereve dhe kështu. Sepse mjetët do të disperzohen në për komuna, në për institucione, dhe atje do tjetë më vështirë. Kështu i veni në një fond shëndetësis, i veni në fondin e zhvillimit rural, edhe atje i bjeni ashtu si ju përkjen. Ama është interesi i partive politike. Sigurisht. Ne nuk duhet lejojmë që bim në grackën e ati naracioni dhe pritshmërit, ne nuk guxojmë të ulim pritshmërit nga partitë tona politike. Ajo që është e rëndësishme. Fokus në debat. Ajo që është e rëndësishme, mendoj se gabim është që partitë shqiptare prej zgjedhjeve në zgjedhje korrigjojnë përcaktimet programore. Unë mendoj se përcaktimi që shqiptarët janë pjesë konstituive e këtij shteti është gabim të hiqet, dhe unë nuk e di pse e bëjnë, ose prej padijes, ose e bëjnë që t'u pëlqen partive maqedone që t'u vardisën pas zgjedhjeve që ata t'hynë në bisedime për koalicion. Unë mendoj se është gabim. Ato përcaktime programore që janë, që ekzistojnë me 30 vite, nuk duhet të hiqen. Ndoshta ato ju nuk do t'i aktualizoni, sepse se cila pun ka kone vetë kur aktualizohet dhe përmbushet. Ama të hiqet për programit, besoj se është gabim. Dhe ja për shembull një shembull. Mirë, si po theje në sër, cili është një shembull që ne politike bëjnë koalicion para zgjedhor, si tani që u bën nëpërmjet aleancës. Ja për shembull faktori çështja e bashkoi këto dy parti. Vetëm një fjali desha diçka tjetër them. Faktori ndërkombëtar. Kam pas rastin të bisedoj. Mendon se shqiptarët kanë një kornizë të mjaftueshme kushtetuese dhe ligjore që të zhvillohen si komunitet. Do thotë, kjo kornizë mjafton, i u jep mundësi që të frymojnë lirshëm, të punojnë dhe të zhvillohen. Dhe unë mendoj se në këtë fazë vërtet është ashtu. Po ne nuk po e zhvillojmë këtë mundësi. Ja për shembull, kush i pengon komunat shqiptare?
prej Strugës deri në Likov, formoj një ndërmarje publike për mbledhjen e bërlogut. Ne s'mund të mbledhim bërlogun, ne flasim për flamurin, për gjuhën, për integrimin, për NATO. Dhe kjo, ne nëse nuk demonstrojmë aftësi veçeverisë. Po ne nuk dimë. Pushtet të ndarë, lokal, qendror, juridik. Po ato janë shqiptare, ato janë profesorë partive shqiptare. Pse ata nuk ulën dhe thonë, shiko, të merremi vesh prej Struge deri në Likov dhe këtë ligj ju amundson të bashkojnë kapacitetet për formimin e një ndërmarrje të madhe dhe mos të hedhim bërllogun gjithandej. Më tregoj më një funksionar tani. Bërllogu që është mbledhur anësh rrugës magjistrale kësaj auto rrugës Shkup-Tetov, bërllogu që është mbledhur nat segment është më shumë se sa gjithë rrugë tjera të Maqedonisë. Çka flet kjo? Kjo s'flet më mirë për ne si shqiptar. E kuptoni? Pas ka pas një aksion për mbledhjen e bërllogut. Dhe bërllogu që është mbledhur në këtë segment, Shkup-Tetov, është më i madh në tonelata se sa gjithë bërllogu i gjithë rrugëve të Maqedonisë. Do thotë, nëse ne nuk dëshmojmë para faktorin ndërkombëtar, se jemi tavë të veçeverisemi, ato nuk do të na mbështetin në këto projekte që themi ne, jemi shtet formues, jemi kështu, jemi ashtu. Pse duhet dëshmojmë para faktorin ndërkombëtar? Jo, do dëshmojmë para neve. Ajri i pastër është e drejtë themelore e çdo njeriu, e garantuar me ligj për të qenë ajër i pastër. Po ja, nuk zgjidhim ne, nuk dimë të zgjidhim. Nuk rregullon vetëm me ligj, duhet kulturë ekologjike për ato. Ato janë çështje të tjera që ne ende jemi shumë larg nga ajo, edhe pse nga kënd vështrimi. Nëse ne nuk zgjidhim bërllogun, ne nuk mund të pretendojmë se do zgjidhim diçka tjetër. Pjesa dërmuese e qytetarëve shqiptar të Maqedonisë janë përkatësisë islame dhe nga kënd vështrimi fetar byle janë të obliguar të respektojnë e ligjet bashkohore të ekologjisë sepse dalin pikërisht nga koncepti fetar. Kështu që ajo është prandaj them, domethënë atje ke demagogji këndej para qytetësi është fetari i devotshëm, andaj bën gjëra që janë kundërshtim me parimet fetare. Po ajo është çështje tjetër, nuk është temë. Unë nëse më lejoni them diçka që i pret partitë politike shqiptare, ata të cilët do jenë në pushtet, por jo vetëm ata në pushtet, po ata që do të jenë pjesë e parlamentit. Pse them jo vetëm ata? Do janë pushtet. Sepse ky mandat, po që se shkon deri në fund, do tjetë mandat gjatë cilit Maqedonia do të fitoje atë datën për nisjen e bisedimeve për antarësim në Unionin Evropian. A dini ju, për nuk e dija, a din partit politike, se çka i pret ata kur do vije koha formohen komisionet ndryshme që do të zhvillohen, debatohet për kapituj të veçantë që duhet të çilen edhe të mbyllen me profesionalizëm apo ekspert të niveleve shumë evropiane. Dhe si kur do vije monitori të shofe bie fjalë do marrin milami ekologjin apo kush cilat janë ato ministri që janë pjesë këtyre kapitujve, tash nuk e di veçanë drejtësi. Të gjitha, 36 kapituj janë. 36 kapituj janë. Dhe më thënë, ata duhet, atje ma nuk duhet të orientohen në aspektin ky person nuk është duk bje fjala të partia jeme, ama ata e din se është ekspert për diçka, individi nuk ka dëshirë eksponohet politikisht, por profesionalisht është shumë i aftë. Dhe ata duhet gjurmojnë po që se në radhët e veta nuk ka të atil, po që se duen tjenë tashi si bartës të në proceseve për të qenë pjesë e Unionit Europian për mes qeljes dhe mbylljes kapitujve dhe shumë proceseve tjera, bisedave të mundimshme, të gjatat, madje me reformimin e pranimit që u bën edhe reforma, ka është proces antarësimi i një shteti, bisedat për antarësim të një shtetit, ma nuk janë si kanë qenë deri tash, po është proces irreverzibil. Vjen deri në një moment, edhe tre hapat do të bëjsh dalish, s'kaj ke gabu, kthesh pra. Mund të kthesh pas, po. Po kjo është ajo metodologjia e presidentit Macron. Në këtë drejtim njëherë duhet investojmë në kuadro, të shohim ka kemi, ka s'kemi njerës gjithandej në botë, studiojnë, thiren. Këta faktori politik atë duhet të bëjë. Individi se neva, unë mund të aplaudoj për dikën që kërësho se është shumë i aftë, apo ka shkrujt një temë shumë interesante,
Por askundi në rrjetet politike nuk është, si tha zotëriu, parlament të rinë, dikur që se ka qërë gojë, a i kjetëri që i din këtë të gjana, spaku të thire, thot e të regom, dhe qartë të bëjë, unë jam parlament, thot të më tregoj. Po, a mund të bëjë që gjithë të polurin pra, këto janë, mirë, mos të banalizojmë atë problemin, në më thënë elementin, këtë proces mos të banalizojmë, pra, partit politike të ashtë, të rëndethem, janë apo si janë pjesë e qeverisë, janë parlament, kanë kuadro, atë duhet të ofrojnë kuadro të vetë. Edhe në këtë drejtim duhet, në si pas atyre rjedhave që do të zhvillohen në kapituj të ndryshëm, kemi edhe ne duhet njerës. Jo, tek tuk aty 5-6 vetë, a të tjerët ta të hecin në proces. Kjo është një, kjo është një problem shumë të matë që do t'i preokupojë shqiptarët dhe ku kanë frikë se do t'vinë për provinë. Shohëm, të ferë kishtë dhe të ka të shtosh? Jo, pikrisht, këtu ishte po edhe argumentim im, kupton se ne edhe në presionin e komplet fushatës të partive politike cilën e bëjmë, shpeshere upim fokusin në debatin. Në debatin publik që e zhvillojmë, edhe bijem pre e asaj se çka na imponon partia politike. Dhe është e natyrshme që partive politike ju intereson që debatit jetë si përfajtësor. Flitet për temat mdhaja, ku do ketë përplasjet mdhaja, dhe ku do folet pa përmbajtje, ku do folet për individ, për akuza, për akuzat të ndërsjellta, për baltosje, ku do ketë një votues i cili do të jetë tifos, jo një votues i cili do të analizojë dhe do të sjellë një vendim të informuar. Këtë qasje e mbështetë dhe media? Absolutisht, këtë e them, ne bijem, komplet bijem në ndikimin e partive politike që na imponojnë atë lloj debati. Dhe pastaj, kur vjen puna që partit politike të vendosin njërës cilët janë të aftë për ti ecë gjitha këto procese, natyrisht që nuk i vendosin, sepse ai nuk ka nevoj për njërës cilët kanë kapacitete intelektuale apo aftësi të ekspertizat ndryshme brenda për brenda partis. Ai ka nevoj për ushtarë partijak të cilët do t'jen të dëgjushëm, klient të partis, votues të regull, të cilët nuk do t'i sfidojnë vendimet dhe veprimet e partis, për do t'i mbështesin në symbjur. Dhe i gjithë këtë cikël përsëritet dhe ne vim këtu ku jemi. Institucionet të stërmbushura në disa pjesë, në disa segmente me shqiptar, as një pozicion u threqës shqiptar. Institucionet ku rritja e përfaqësimit në vijën horizontale ka kaluar nga 2% në 20%, në vertikalen e institucionit je në 0% ose në pika shumë dopta. Dhe kjo prodhon një spirale për cilës ne nuk gjejmë as kurajën, as kemi forcën që të tërhiqemi dhe dalim edhe të kërkojmë të rrisim pritshmëri tonë ndaj partive politike. Sepse përsëri tërhiqemi tek debati cilën na imponojnë ato. Prandaj, ndoshta do të ishte mirë që edhe mediat, edhe gjithë analistët, edhe gjithë sektori jashtë partive politike të mundohet të mbaj fokusin në debat tek problemet cilët janë esenciale dhe cilët do t'i vendosin partit politike jashtë zonës e tyre komode, ku ato janë mësuar të bëjnë politikën e tyre. Jashtë zonës së komfortit, ku ato janë mësuar të shahen, të baltosen, të fyje njëri tjetrin dhe në fund dvije votuesi të zjetë se cili është më pak i keqë dhe jo të zjetë atë se cili është më i mirë. Dhe kjo kërkon natyrisht vazhdimësi, përpjekje, qëndrueshmëri, konsistencë nga gjithë shoqëria. Sepse kjo është edhe ndryshim i një mentaliteti në të cilën ne jetojmë dhe ku duhet tari. Mendoj se njërë ndër arsyet për performancën e dobët të BD-s, këto vitet e fundit ka qenë edhe mungese opozitës. Që s'kemi pas ne opozit, e cila këto dopsi t'i venë pa dhe t'i kritikoj dhe t'o ofroj zgjidhje. Pikërisht. Ju, po e mirëni, analizoni këto analiza që i bëjnë gjdo vjetë, ku vendi i Maqedonisë, do të shifni, deputetë opozitës mungojnë.
Opozita të vetmën mikrofon që e ka për ta shfrytzuar ku mund të thotë diçka është parlamenti. Dhe ata nuk e shfrytzojnë këtë. Pse? Sepse nuk e kuptojnë rolin, se cili është roli i opozitës. Si mendoni ju që të impononi një muaj para zgjedhjeve do të dilni dhe t'u thoni njerëzve, "Hej, unë jam këtu dhe meritoj ju të mbështetni." Nëse në 4 vite apo 3 vitet e mëparshme, unë nuk them, unë e di që është frustruese ajo në kuvent ju të flisni, të bëni ligje, të propozoni edhe të mos u kalojnë. Pa, ajo është e rëndësishme, ashtu ju krijoni opinion. Ashtu ju e dëshmoni e gjuni gabimet e palës tjetër. E veni palën tjetër në pozicion të sikletshëm, që del sqaron, pse zvoton për po është kundër. Dhe në një mënyrë e ngrit apo e mobilizon opinionin opozitar në Maqedoni. Nëse ju flini dhe flen pushtetit, atëherë një muaj para ka një shprehje një muaj para, një ditë para bajramit nuk majet çuran. Edhe kjo qasje mendoj se është e gabueshme. BDI-a ran në këtë dereqe për shkak se kishte një PDSH, një opozitar si Mendu Thaçi, i cili e bëri opozitën ashtu si e bëri dhe ne e pam se si e ka bë. Këto të rrit, këto që pretendojnë se janë opozite vërtet, këto duhet vërtet i përveshin krahët, përpilojnë një program shumë serios dhe të ofrojnë njerëz serios të cilët janë garant se ai program atje i shkruar do mund të zbatohet nesër. Prandaj e thash, këto nuk duhet bëjnë asgjë që ka bë opozita e kaluar. Domethënë vetëm prej këtu, prej kësaj maksime, mos përsërisin asgjë që ka përsëritur. Sepse ka pasur fyre, për shembull, unë nuk mund të pranoj si qytetar një, por edhe si shqiptar, që ka 2000 shqiptar që marrin rrogë dhe rrinë në shtëpi. A ka fyre më të madhe për ato shqiptar që dikush e thotë rrinë në shtëpi, nuk duat që shohin në zyrë, nuk duat të shohin të vinin në institucion, nuk duat që ju të mësoni procedura se si funksionojnë institucionet, nuk duat që shohin thjesht si shqiptar, por rrinë në shtëpi do t'i jap 200 euro apo 300 euro. Dhe ne nuk jemi në gjendje si komunitet që këtë çështje ta ngritim dhe ta zgjidhim. Është fyrje. Mu më dhimbën ato njerëz. Dhe është fyrje edhe për ne si shqiptar. Si është e mundur se ato pala tjetër na paraqet neve si përtac? E shikoni thotë çfarë njerëz janë këto? Kërkojnë 200 euro dhe nuk kërkojnë më tepër, nuk duan të punojnë këto thjesht. Mos mendoni se kjo nuk u thuhet faktorit ndërkombëtar për mënyrën e sjelljes tonë. Në bazë të kësaj që e that, kush do ta ketë më vështirë për ta fituar tash besimin? Opozita apo partitë e pushtetit? Fitojnë edhe një mandat. Opozita e ka më lehtë, por nuk do të thotë se e ka shumë lehtë. Nëse nuk e merr këtë punë me shumë seriozitet, mendoj se mund të dështoj. Fakti e thashë do ta përsëris edhe një herë. Fakti që janë bashkuar nuk do të thotë se puna është kryer. Puna tashmë sa ka filluar. Programi dhe njerëzit dhe sigurisht strategjia e veprimit. Unë mendoj se nuk duhet hynë edhe shumë në debate kështu pafund me BDI-n. Ai dështim që ka qenë më nuk korrigjohet. Ju kritikoni sa doni, ajo që ka ikur nuk kthehet mbrapsht. Ndoshta është mirë që të përmenden ato dështime, që thjesht për t'ia fresku opinionit memorien, po fokusi duhet të jetë te zgjidhja, te ofer si këto do të zgjidhin ato probleme. Dhe përmes kujt, sepse nëse ju i ofroni kandidat për deputet njerëz që nuk ka një CV të pasur, si pretendoni se ju do jeni më të mirë se BDI-a? Sepse tashti njerëzit aq janë... A mendoni se kësaj radhe do të jenë pak më të kujdesshëm të gjitha subjektet? Po flasë. Nëse janë serios dhe nëse e kanë kuptuar seriozitetin e situatës, sepse në këto zgjedhje, zotnjo mirë e tha, nëse në këto zgjedhje Partisë Shqiptare nuk nxjerrin mësim, zgjedhja tjera përqindje shqiptare që mund të votojnë në zgjedhjen mund të jetë edhe më i madh. Dhe faktikisht ajo platforma që ne ndërtojmë ne shqiptar, ne popull kështu, popull ashtu, do fashitet, nuk do të mundeni pastaj të mobilizoni njerëzit në këtë agjend të njerëzit dalin në zgjedhje dhe t'ju votojnë. Prandaj kjo është kthesa, nëse vërtet mendojnë se shqiptar duhet të kenë partitë e veta etnike, të cilat do të përfaqësojnë interesa specifike të shqiptarëve, duhet të korrigjohen. Nëse nuk korrigjohen, neve na bëjt, do të dëmtojnë një herë vetë vetëm, po edhe neve si komunitet. Zoti Luma. Përmendëm parës se VSDM-ja është, ma nuk është parti politike e Makedonase, por është multietnike, por nuk e thamë kush e bëri VSDM-ën tjetë parti multietnike. Vetë VSDM-ja u bë, apo ne e bë?
Pra, sigurisht që na neva. Vota shqiptare. Po. Vota shqiptare, jo se dutem, nuk, domethënë, nuk ka pas ndonjë koncept për mbrenda LSDM-s. Po, tani këto paralajmërimet që janë sa mund të bëhen realitet, flitet që Partia Besa mund të bëjë një koalicion parazgjedhor me LSDM. Tashi Partia Besa po që se bën, do bëjë ato janë çështje. Mbeti jashtë të bllokut të opozitës shqiptare. E vërtet është, ka gabu, por sidoqoftë tjetë, tashi meqense them ka gabu se edhe debatet për përparshme kur bisedoi për të hyrë në qeveri, si un kam qenë i thtari i hyrjes në qeveri me që ishin raportet ashtu kashi vëmëros, kret partit politike të jenë pjesë e qeveris, po kjo nuk u bo, si do që tjetë, tashi Besa bën përpjekje të shpëtoje diçka që ka mundësi të shpëtoje, barem s'paku një... Përpjekje për mbijetes. Mbijetes të do një individin në suazat në Besës. Kjo është çështje tjetër. Unë që desha pak bisedoj në që se ka mundësi, nëse është parashivet, jemi ne të shofim, pak po, minuta para përbjujes. Për duhet, unë mendoj se duhet përmendim. Ne shumë pak folëm raportet Makedona-Makedonas. Qarë kahje dhe apin rjedhës së zgjedhje dhe mandej vazhdimësis së proceseve. Së proceseve për ndërtimin e qeverisë e kështu me radhë. Shifni, si pas mendimit tim, ndonë se trimërohet LSDM-ja, pa jaja dhe ne si qytetarë, si njerës që ndjekim me vëmendje këto procese, ndigjojmë në një deklarat, në një autoritetit ndërkomtar me pesh, se jep me këso mesaje për të kap qytetari i Macedonisë. Por qytetarët, në fakt, votuosit e vëmëros, nuk ata janë si të në të hipnotizuar. Jo, shifet me që ka rjetë social të shike mundësi të shikoj reagimet e njerëz. Dhen ka njerëz që nuk din kur gjo tjetër përveç se aj si mendon dhe vëmëroja për ata është panata një diçka që ndodhe me vëmëron, kreu i aktual udheqës i vëmëro spat guxim të bëhe një prerje dhe distancohet nga ato mëkate që kanë bërë pikrisht kreu për parme i vëmëros, se a shubohen proceset reformat për mbrenda partis. Jo priten instruksione pikrisht nga ata që duhet nesër të përgjigjen para, apo tjenë të japin logari për veprat e tyre para gjyjeve kshumerat, para drejtësis. Prandej, këtu unë mendoj se raporti të shi numerik i votave njëherë lësë të mëja përsëri do mbështetit në votën shqiptare, paka shumë për ta mbajt atë balans karshi një kundështari që janë strikt, ata janë ashtu, në fakt të gjitha partit janë krye këput etnocentrike, radikale, djathë ekstreme, janë të atilë. Sepse ata nuk udhiqen në bas të programit, po në bas të sugestionit, ka një element psikologjik që vlen funksionon në aspektin e veprimit social. Kështë pikrish hipnoza apo psikologjia e masës. Psikologjia e masës në këto rastet, të këto partit ekstreme, të udhiqet në bas të sugestioneve. Se ai sugestioni nuk është realitet. Ai diçka që është irreale në atë beson. Edhe votusi i vëmëros pikrish këteban. Kështu që në SDM-ja do të ketë shumë vështirë, a me të dhe kene vështirë edhe, shqiptarët, mos e dhavë zotit dhvim punët, ata të kene do një votë ma shumë vëmëroja, që ka do bëjnë partit shqiptarët e? Në cilin anë dhe ku do shkujnë. Kështu që këtë të gjana, jo, atë e kam preokupim edhe une, jo pse në vëmëro, nuk them, vëmëro ka edhe njërës jashtë zakonisht mirë, që jasë për x shkache, disa janë tërhe, disa rinë anësh, po strategjin e kanë të tjelë në përgjithësi. Por masën, elektoratin e kanë ashtu si që thashë. Po me gjithat, vëmëroja është izoluar. Vëmëroja... Unë kam frikë, po si di, si dëshovim. Ata nuk kanë kapacitet të pakten para zgjedhor, që të thithin vota prej komuniteteve tjera. Ato mund të ke një fare përsie në kampin Makedon, përshka këtë retorikës të rejshme, është e rejshme. Të thush Makedonësve se
pas zgjedhjeve do të ndryshojmë marrveshjen e presbës është mashtrim, është gënjeshtër, sepse ata s'deshte këtu të kanë thënë më një rast, po. Ata e dinë se marrveshja që kemi bënë me Greqinë nuk është marrveshja jonë me Greqinë, është një marrveshje që është e imponuar prej faktorit ndërkombëtar dhe nëse besojnë Maqedonësit se kanë aq kapacitet që të sfidojnë faktorët e kontrat. Unë mendoj se VMR-ja mund të dalin një deputet dy më shumë, po unë mendoj se VMR-ja nuk ka kapacitet për të formuar qeverinë. Përveç nëse si dale, partit tona... Edhe barabartë si dale është vështirë se ajdo të pretendojë në të marveshen, qëfar marveshen ka pas para asaj. Po do vare për partive shqiptare, nëse këto refuzojnë të bëjmë qeverin me VMR-ja, do të pranoj realitetin të qëndrojnë në opozitë. Se fërë qëfar më në të sëpse e me fare në fund. Po, më mendoj se është fatkesia jonë si qytetarë të Maqedonisë, si votues në ciklet zgjedhore, që ne vendosemi para një momenti ku përballja është kryesisht mbi fatet individuale të personave cilët janë të përfshirë në politikë. Edhe kësaj radhe, edhe në kampin Maqedonas, është çështje mbi jetesës politike të individëve të caktuar, cilët kanë interesat të caktuara dhe kanë momente cilët do të determinojnë të ardhmen e tyre individuale, personale. Në para, e dyta. Po ashtu ishte edhe në kampin shqiptar. Kushdo që nuk do të bëjë pjesë e bllokut opozitar, do të ishte një bisht i ngjitur në një parti tjetër politike. Do të pretendonte se si të mbijetoj. Në qoftë se koalicioni do të kishte qenë ndërmjet aleancës për shqiptarët, që natyrisht është në epërsi apo ka një grumbull më të madh të votave tek elektorati shqiptar me Besën, unë e supozoj se alternativa do të kishte bërë të njëjtën dhe do të kishte hyrë në koalicion me LSDM-n, pikërisht për të mbijetuar në skenën politike. Prandaj, këto zgjedhje më tepër se sa përveç përcaktimit orientues në vijat të trasha që do t'ja japë shtetit, a do të kthehemi të merremi edhe një herë me sugestionet me situatat paranormale mbi iluzionet për priardhje antike, me ndërtimin e superheroit, me kretë këto budalëllëqe që vim prapa, ose do të vazhdojmë të ndërtojmë një shtet nga i ku do të duhet të ndërtirisim në kontinuitet prishmerit tonë edhe ndaj politikanëve, por edhe ndaj institucioneve. Dhe gjithmonë nuk guxojmë edhe këtu ta humbim fokusin që ne më tepër se duhet të ndërtojmë kult për individ, diçka që nuk më pëlqen tek edhe tek politikanët para prak, por edhe tek ish kryeministri tani Zoran Zaev, sepse ndërtojnë kult mbi personat të caktuar dhe jo fokus mbi ndërtimin e institucioneve funksionale, ngritjen e kapaciteteve institucionale për funksionim demokratik, që t'je në gjendje t'japin shërbime cilësore për qytetarë. Sepse në fund të fundit, shteti është një korporatë e madhe, e cila paguhet nga konsumatorët për të marrë një shërbim të caktuar. Ne përmes taksave, tatimeve tona, paguhem institucionet që ato të na japin shërbime. Shërbimin në shëndetësi, në mbrojtje, në infrastrukturë, qasje deri tek resurset, e kështu me radhë, dhe në që se ne paguajmë një shërbim dhe marim një shërbim të dobët cilësor, atëherë duhet të ndrojmë klientin dhe prandaj që ndodhë, kjo ndodhë që një numër shumë i madh i qytetarve sot lëshojnë Maqedoninë e Veriut dhe kërkojmë perspektiv apo shërbim më të mirë korporatë, biznes tjetër që do t'i japë shërbime më të mira dikun tjetër. Okej, unë ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen tuaj sonte, kaq ishte koha e parashikuar për këtë debat. Ndërkohë që juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët, ne shihemi bashkë në argumentet e radhës. Deri atëherë, mirëmbajtje.